Një. O, bro, të shoh, më vjen të vrejnë fytyrën, o, vëlla, dre. Pasha jetën, bro. Kurse ti e ke marak, kurse ti e ke atë çaj marak. Ça nxjerr nga goja dhe sa mund ndikojnë te njeriu që ia thu, atë bëj. Ankesat shko bëj atje, jo tek unë. Mos nxirr, jo, jo, po ty të kam shoqe unë, lëri, lëri ti ku i bëj ankesat unë. Ty supozohet unë të kam qëndruar afër. Ty supozohet unë të kam qëndruar afër kur ti ke pasur lëndime nga njerëz tjerë në këtë shtëpi dhe të paktën minimalisht pres të respektosh këtë gjë. Pres të respektosh këtë gjë. Dhe mos hedhësh baltë mbi mua kur unë ndihem i cënuar apo i dhunuar këtu brenda. Dakord? Mos më lodh. Jo, po që ta dish. Jo, jo, mos më lodh. Mos hidh baltë mbi mua. Ik, mos më lodh. Dhe mos përfito nga afërsia që kam me ty. Asnjë moment. As ti mos përfito të thush gënjeshtra. I kam vdekje gënjeshtrat. Moj ça gënjeshtre se ke qeshur. E mos thuaj gënjeshtra. Pik. Mos thuaj gënjeshtra. Që kur më ka goditur në fytyrë ke qeshur. Gënjeshtrat i kam vdekje. Qeshe edhe në prime. Dhe në prime u çove dhe the boll me këto se ke inskenime. Ça po thua? Po ku e di ti ça ndjej unë? Ku e di ti ça ndjej unë? Ku e di ti sa më rëndoi mua ajo? Po ik o Danja. Ik o Danja dhe shpresoj ta ndjesh një ditë edhe ti edhe ta shikojmë ça do bësh. Shpresoj se po çoja këtë atje. Shpresoj që një ditë ta ndjesh dhe ti një shpullë të fortë me një vezë që të çahet në fytyrë kur të kesh pasur syze që ta ndjesh, që ta ndjesh, që ta ndjesh. Dhe gjëra mua mos më vër në gojë me kë kam pasur problemin, se me ty e kam pasur problemin, me ty që të kam me ty që të kam ndenjur afër e kam problemin që më qesh aty edhe del me të madhe dhe thua i ka inskenime ky këto e po viktimizohet ja fiks ashtu duhet kisha bërë dhe unë kur të të presiononte Xhibani ashtu duhet kisha thënë i ka inskenime kjo këto për lojë por të kam mbrojtur të kam mbrojtur si tek Xhibani si tek Gerta të kam mbrojtur. Ha, do qeshësh dhe me këtë? Të kam mbrojtur. Nuk kam thënë i ka Danja inskenime. Shko pyet Gertën meqë e ke këtu. Okej. Po, të kam mbrojtur. Të leverdis nuk do ta vazhdosh debatin. Bën sikur nuk kupton edhe e çon.